deputet Kuvendit Republikës Kosovës, natyrisht nuk mund të filloj të flas tash pa e konstatuar edhe një herë faktin ose më seriozitetin e qeverisë, ministrave të caktuar, them ashtu, e përfshirë kryeministrit me mos pjesëmarrjen e tyre në këtë seancë parlamentare ku po diskutohet buxheti. Pra kjo na flet ose për një mos seriozitet ose thjesht se këta persona që nuk janë këtu nuk kanë fakt çfarë thonë. Pra e kanë pranuar buxhetin si till, i kanë të ndarë me parat për resurset e tyre dhe tash nuk dinë se aty është të arsyetojnë ato apo nuk dinë se çfarë kanë të. Që është e çuditshme për një qeveri mos di të arsyetoj shpenzimet që do t'i bëjë të paras publike. Çështja tjetër që u dëgjua këtu para se me hyjte fjala ministrit, mendoj që nga këta, nga persona që i thonë lavdë të buxhetit, që folën edhe në emër të grupit parlamentar, por edhe në emër të komisionit, të dëgjova një fjalë që unë nuk e kuptoj. Pra, do të kisha lutur apologjetët e buxhetit që të na shpjegojnë çka është ky lavdë i përgatitjes mirë teknike të buxhetit, se s'po e kuptoj çka është ajo përgatitje mirë e buxhetit. A është për shkak se vijat janë në vend apo për shkak se kanë arritur saktësisht me i mbledh numrat? Gjë që natyrisht ne e dim që e bën një program kompjuterik i quajtur Excel, pra s'ka nevojë për thurë lavdë kujdo. Apo ndoshta është diçka tjetër që unë vërtet s'po e kuptoj. Po mirë është më qenë më na shpjegu çka është përgatitja e mirë teknike e buxhetit që ta dimë edhe ne në të ardhmen ta çmojmë këtë punë të madhe qeverisë që ka bërë. Ë, është natyrisht që buxheti si tërësi e veçanërisht tabela 1, por edhe pjesa tekstuale paraqesin shumë probleme që barten nga viti në vit sa herë që kjo qeveri prezenton buxhet para Kuvendit të Republikës Kosovë. Sepse është avazi i vjetër, por është mënyra e njëjtë të buxhetuarit, asgjë nuk ndryshon pavarësisht zhvillimeve ekonomike që ndodhin në Kosovë dhe pavarësisht zhvillimeve ekonomike që ndodhin gjithandaj nëpër Evropë dhe nëpër glob, qeveria jon buxheton në mënyrën e njëjtë. Po nuk po them me shumë të njëjta, po them në mënyrën e njëjtë, me logjikën e njëjtë të buxhetuarit, gjë që po e dëmton vazhdimisht edhe potencialin zhvillimor të Kosovës, sepse po kemi buxhete të cilat as pak nuk janë zhvillimore, po janë buxhete, si të them, para apokaliptike. Pra kemi dëgjuar shpesh edhe ministrin e financave, po edhe kryeministrin dhe ministrin më herët të financave, kur i kemi diskutuar buxhetet e qeverisë Republikës Kosovës, dhe vazhdimisht këta e kanë çmuar faktin se ky buxhet do ta shpëtojë vendin nga kolapsi financiar. Pra po e mbrojnë kolapsin financiar dhe në këtë mënyrë kjo vetvetiu është zhvillim. Pra në farë mënyre përparimi, progresi, prosperiteti po zëvendësohet me shpëtimin ose shpëtimi po na shitet si progres. Pra me qenë se nuk po kolapsojmë fare si shtet, atëherë kemi punë të mirë ekonomikisht. Përparimi, progresi janë dy gjëra të ndryshme krahasuar me shpëtimin nga humera. Dhe këtu shpëtimin nga humera po na servohet si progres, pra si përparim, si eci përpara. Edhe ministri e tha që gjatë vitit 2014 rritja ekonomike do të jetë 4.1%. Pra kjo është projekcioni i qeverisë. Po natyrisht që ne e dimë dhe ju kisha ftuar edhe një herë se mos e marrim këtë shifër shumë seriozisht sepse e kemi parë të kaluarën që projekcionet e qeverisë janë diametralisht të kundërta me zhvillimet në ekonominë reale. Pra disa herë qeveria në fillim të vitit ka projektuar rritje prej 5% të ekonomisë dhe pastaj kemi përfunduar në 3.1 apo 2.7% varësisht se kush e ka vlerësuar në fund FMN-ja apo Banka Botërore apo vetë qeveria e Kosovës. Pra edhe kjo rritje ekonomike une do të kisha shpresuar të jetë ashtu, po duke pas parasysh historikun, natyrisht që kam shumë pak besim se kjo do të ndodhë. Dhe në këtë drejtim, pastaj këto shifrat e projektuara për vitin 2014, po ashtu paraqiten si problematike. Po flas për tabelën së pjesën e tabelës që i rendit të hyrat në buxhetin e vitit 2014. Do këtu e shohim një rritje veçanërisht të madhe të hyrave vendore, prej 301 milion sa janë projektuar tjenë në vitin 2013, kemi rritje në 367.3 milion për vitin 2013. Dhe kjo rritje është një rritje kogja e madhe e të hyrave vendore, gjë që logikisht do të kishte nënkuptuar se ka do të ketë ose projektohet ketë rritje enorme të edhe aktivitetit të branshëm ekonomik, i cili do të prodhon të pastaj tatime të branshme, po ose edhe të rritje së kapaciteteve, efikasitetit të administratës tatimore në mbledhen e këtyre tatimeve. Pra ose rritje e bazës, ose rritje e mbledhjes së tatimeve. Mirë po këto, ministri nuk e përmendi që këtu në fakt një pjesë e konsiderueshme e kësaj rritje është falë një marveshje, si që ka spjeguar djenë një takim ministri, të marveshjes mes ATK-s dhe agjensionit kosovar të privatizim, prej cilit do t'i marri një pjesë të parave,
të privatizimit për ta futur dhe shëndrua në para publike në buxhet në Republikës Kosovë. Pra në kësë ashtë efikasiteti OTK-s e asë rritje e zhvillimit ekonomik të, ose aktivitetit ekonomik brenda vendit, për thjesht do t'jetë një marveshje për disa para të privatizimit që do të futen në buxhet në Republikës Kosovës, që i garantohet me ligjin për AKP-n ose ndryshimin për ligjin për AKP-n. Natyrisht që kjo shifër nuk është thënë publikisht me sa kom po, nuk është thënë publikisht se sa do të jetë ajo shifër. Pra sa do të jetë kjo shifja e rritjes së ose cilat sa përqind të kësaj rritje do të jenë i atribuohen kësaj marrëveshje, sa përqind tjera do të jenë rritje efikasitetit të administratës tatimore kështu me radhë. Mirë po, kur e shohim projeksionin pastaj për vitin 2015, vërtet dekurajohemi në këtë entuziazëm të qeverisë, sepse në vitin 2015 pastaj rritja ose dallimi mes 2014 dhe 2015 është vetëm 2.7 milion. Pra kthehemi në avazin e vjetër të rritjes minimale të përqindjes apo shumës që do të mbledhen si tatim i brendshëm. Ndërkohë që e kemi po ashtu një, edhe pse ka rritje të tyrave doganore, është një rënje si përqindje, krahasuar me vite tjera. Pra për vitin 2014 projektohen që tyrat doganore të jenë si përqindje më pak se sa në vitin 2013. Dhe këtu e kemi, si që shohim gjithë, e kemi një ndryshim të raportit mes tyrave vendore dhe tyrave doganore. Që automatikisht, pra se dhe që tha edhe ministri, kjo e dërgon një sinjal se do të kemi ndryshim të raportit tregtarë të Kosovës. Dhe natyrisht që kjo do të ishte diçka që do të duhet tashmonim. Mirë pa është vërtet kështu. Unë mendoj që jo, sepse kjo rënje e përqindjes krahasuar me vitin 2013 për vitin 2014, tet hyrat doganore në fakt nuk i atribuohet rënjes së importit, por më shumë i atribuohet marrëveshjes për tregti të lirë që e ka nënshkruar Ministria e Tregtisë dhe Industrisë apo Qeveria e Republikës Kosovës me Turqinë, e cila, siç është raportuar në media, do ta dëmtojë buxhetin e Kosovës për diku 20 milion euro. Në vet duke pas parasysh që importi nga Turqia zakonisht është 200 milion euro, por kjo 10% siç e kanë kalkuluar ata të taksës doganore, që do të jetë 20 milion euro. Kjo natyrisht do të jetë edhe më shumë, sepse nuk është vetëm taksa doganore që e humbim këtu, dhe natyrisht që importi shkon duke u rritur. Pra nuk është se do të importojmë vetëm 200 milion euro vitin tashëm. Dhe me këtë lojë numrash konsideroj që këtu ministri është bërë jashtëzakonisht i pasinqert, edhe me qytetarët e Kosovës, edhe me kuvendin e Republikës Kosovës. Pra, deputet, sepse po do ta inskenoj një situatë të zhvillimit ekonomik kur realisht nuk do të kemi zhvillim ekonomik fare. Ose do të kemi rritje ekonomike duke ju falendëruar dhe investimet publike kështu me rast që kemi pas deri tash, ndoshta 2%, ndoshta 3%, ndoshta 4%, por nuk do të kemi rritje të aktivitetit ekonomik prodhues vendor, i cili vërtet është gjëja që do ta shpëtonte ekonominë e Kosovës nga ky kolaps në cilin është futur. Unë e di që do ta kem kohën e kufizuar, por dua ta ngres vetëm edhe një çështje tjetër për sa i përket kësaj tabele së parë, që mendoj që është rëndësishme, sepse e përmendi ministri disa herë që është buxheti i parë në Kosovë që po draftohet duke ose në përshtati, në përputhje me rregullën fiskale që nuk lejon më shumë se 2% të bruto produktit vendor si deficit buxhetor. Mirë po, ministri nuk e përmendi edhe një numër tjetër që është 9, e që është rritja e borxhit si përqindje e bruto prodhimit vendor. Pra në numër pas kësaj, pas minus 2% që është sipas rregullës fiskale, e kemi borxhin publik që projektohet për vitin 2014 që 12% e bruto prodhimit vendor, krahasuar me 9.6% sa kemi pas në vitin 2013. Pra çfarë po bëjmë ne është po zëvendësojmë deficitin buxhetor me rritje të borxhit publik. Asgjë tjetër, nuk është se po rritën tyrat, nuk është se kemi ndonjë ndryshim në strukturën e buxhetit, por thjesht po zëvendësojmë një lloj borxhi me një lloj borxhi tjetër. Pra nuk po i marrim në bank, po i marrim te fajdexhit. Po nuk është kjo kur fan ndryshimi për sa i përket qëndrueshmërisë ekonomike të Kosovës. Mirë po, gjithsesi ky buxhet natyrisht se do ta shpëtoj vendin nga kolapsi, gjë që po duket se është qëllim primar i kësaj qeverie vazhdimisht në mënyrën se si e shpenzon ose si e projekton shpenzimin e buxhetit të ashtu paraz publike të Kosovës. Po ashtu këtu u përmendën disa herë që në vitin 2014 do t'i kemi tantiemat 22 milion, që në tabelën numër 9 thuhet që nuk do të ndryshojnë fare nga viti 2013. Unë nuk po e kuptoj se si ndodh kjo për shembull, si projekton qeveria që nuk do të ketë rritje të prodhimit të energjisë tazën ose më falni prodhimit të thëngjillit tazën për vitin 2014, kur e dim që konsumi i energjisë do të rritë.
Do më zdoshmëre rritet, për çdo vit. Pra nëse rritet konsumi energjisë, atë ne projektojmë që nuk do të arrisim fare gjenerimin e energjisë elektrike, sepse nuk do të rrisim tantiemat, nuk do të ketë ndikim në rritjet e tantiemat, por do të shfrytëzojmë të njëjtën sasi të thëngjillit, azo mos hyjmë të tjera të feronikle kështu me radhë. Pra ose nuk do të mbledhim të gjitha tantiemat për resurset tona të shfrytëzuara, ose thjesht ne projektojmë që ta mbajmë tërë sektorin e në Kosovë në nivel të njëjtë të nxjerrës, pra që mos kemi fare zhvillim në këtë drejtim. Edhe po ashtu te taksat koncesionare, këtu mendoj që janë shifrat që janë të përmendura këtu duken sikur të jenë të hedhura ashtu kuturu për vitet e ardhshme, domethënë se kemi 6.3 milion 2013, 5.5 pastaj 2014, një rënje në taksën koncesionare. Edhe 2 minuta e lutem zotit Emiri. Dhe pastaj kemi një rritje të 90 milion në vitin 2015 dhe 12 milion në vitin 2016, gjë që shihet që nuk ka fare projektim, po thuhet se është projektim, po nuk ka fare bazim në realitet apo në një trend që do ta përcjellte të njëjtin aktivitet. Dhe për fund, për sa i përket tabelës ne, është një gjë e çuditshme këtu. U përmend edhe nga deputeti Osmani që Posta Telekomi i Kosovës për privatizimin e saj nuk projektohet për vitin 2014, sepse supozohet se do t'i marrin paratë këtë vit. Kështu planifikon qeveria, do ta fusin atë në bilancin bankar. Po pastaj te financimi një hershme kemi një 20 milionësh, i cili nuk shpjegohet se çfarë është. Po ku do t'i marrim ato 20 milion? Çka do të shesin tjetër? Çka ka mbetë pashit? Edhe çka është ajo që planifikojnë ta shitin për 20 milion në vitin e ardhshëm, nëse kjo është e hyrë nga privatizimi. Përfundimisht natyrisht Lëvizja do vendosë nuk do ta votoj këtë buxhet, për shkak të këtyre që i përmenda unë, për shkak të shumë vërejtjeve që do t'i kemi deputet të grupit parlamentar Lëvizja do vendosë. Ky është edhe një herë, pra, përveç se është buxhet i që e pamundson, jo që nuk e ndihmon, po e pamundson zhvillimin ekonomik të Kosovës, por është përveç që është buxhet që bazohet vetëm në ata sektor të cilët po prodhojnë në një farë mënyrë alokim të resurseve, parave tona në projekte që kanë zero përfitim ekonomik, është edhe buxheti i cili e vazhdon këtë ndarje të parave publike përmes fondit të veriut, pra i cili po duket se do të jetë pjesë e secilit buxhet në Kosovë derisa të ndryshon kjo qeveri. Dhe këtu as nuk tregohet se si do të reflektojë ky fond, ose si ka reflektuar deri tash në buxhetin e gjithbashëm, në hyrat e gjithbashme e as sa do të jetë ky fond. Pra kërkohet nga deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës ta votojnë një fond i cili do të kontrollohet nga Volini. Madje as pa i treguar deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës se sa do të jetë ky fond. A do të jetë 10 milion, 15, 20, 50, 100? Pra sa do të jetë buxheti i asociacionit të cilin kërkohet nga ju sa merr tani. Ne do ta votojmë kundër këtë buxhet dhe mendojmë që edhe në amandamentimin e tij, përveç nëse ndryshohet tërësisht, ky buxhet prapë do të mbetet në nivelin e njëjtë për di buxhet.